Dy të moshuar në Vlorë përjetuan minuta terrori pasi u grabitën dhe u dhunuan nga personat maskuar dhe të armatosur. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e së hënës në banesën e Bashkëqort dhe Osmënaj në lagjen 1 Maj, në zonën e plazhit të vjetër. Skema e përdorur si për filma, siç tregojnë të moshuarit. Katër grabitësit rrethuan shtëpinë dhe ndërsa dy prej tyre bënin roje jashtë, dy të tjerë u futën në banesë. Pjesën e bërë, bërë një thash gruas, po se hapë dhe, se në fakt dy pleqish ma të tjepë një kamri tani. Ngrinë gruja e hapë dhe, se hapë dhe dy vetë aty, njërë me automatik dhe njërë me i lefë gjata i. Ja qënë në fytyrë gruas, u lëriti gruja, ra për sheshi, e shtytë ngrita unë si smura shu, herë një atjemë shtytë i muaj më hodhi këtë prapë, se sa kështë arërë. Çifti është mbajtur në nënkërcënim dhe presion nga një nga grabicit, ndërsa tjetri kontrolloi banesën duke marrë një sasi parash, bijuteri dhe sende të tjera me vlerë. Ne kemi marrë vetëm për lekë, thoshim, zgjuam gjë. Lekë kishim rreth 200 lekë as jashtë pesor ato ndaj morr. Sani e Osmënaj thotë se grabicit i hoqën varsen nga qafa, ndërsa e kanë goditur dhe kërcënuar se do t'i vrisnin nëse vinte policia. I hodha një herë dorën lart atij që t'i hiqi atë maskën, tham, po fillove me dorë, tha që prej kërshmuata, unë do të vrasta, e s'me vjen kej. Unë kam marrë për lekët këtu, tha, mi jep një lekët muata, edhe i ki unë nuk u vrasi u, tha. Policia e qytetit bregdetar të Vlorës në reagimin e parë për ngjarjen, tha se ka nisur hetimet për identifikimin dhe arrestimin e autorve.